A tërë. Se ishte ka shumtuar druki tim. Për shkak të luleve, për situatën që krijoi Genti, edhe për takimin e ardhshëm që do kenë me njëri tjetrin, I guess. Besoj. Genti, çfarë ngacmonte këty Ardi që ishte kaq i vendosur në ultimatumin tënd, sepse ti dhe një ultimatum Rebekës, që në raportin tuaj Ardi nuk duhet ekzistojë. Nuk do kisha dëshirë që të ishte një ndërhyrje në mesin tonë, ose një influencë tek Rebeka, përse edhe Ardi ka ato... Kaj që jam unë këtu, me aftoj unë, mos e vrimë në. Okej, okay. Se Ardi ka ato dyshimet e veta për mua, thot jo ti e këshu, jo ti e ashu, dhe nuk do të doja... Ska thënë ajgjë për ty, se jo, Ardi në ku dashë mund... Qa të qot? Më nga cmon këtu nga mbrapa, jo, po, nuk je serios, jo, po nuk je këshu, nuk je ashu. Ka mendimet e ti, ja të gjoj, po... A ju keni folur për sekretin në takim. Sekreti i kësaj jave ka qenë një nga konkurentët në studio ka kandiduar për deputet, deputete. Dhe ti, Rebeka, ke patur emrin tënd në mendje. Cili ishte emri? Genti. Genti. Pse mendon për Gentin? Na sjellja me Gi. Okej, nuk do ta themi tani. Nuk do ta nxjerrim tani, nuk do merrem tani me sekretin, por për gëzime keni folur për sekretin. Ardi, e di ku do të dalësh, pastaj do të kalojmë tek sekreti i javës që sigurisht pasohet me një avantazh për atë që ta ketë gjetur, nëse keni punuar ose jo, ata që nuk e kanë bërë në qafë pa çiveta. Prap një takim pa kamera do ketë? Jo, Arione, nuk kemi përsëritës. Kyeta. Atëherë, Rebeka, pas gjithë herve që ti ke përmendur emrin e Gentit, që do të njohësh Gentin, që të pëlqen Genti, dole me Gentin. A ja vleti Genti? Meri për që si e the. O me këshiko është një gjë të Genti, që ka qenë ndryshme me qunat e tjerë. Nuk e di pse, po me jep fiducia si njëri. Besim. Po, me jep besim. Kur thot disa gjëra, nuk e di, ja besoj. Mbase jam gabim un, mbase nuk po e kuptoj mirë, po nuk e di, më jep një lloj energjie shumë që e besoj, po. Edhe kjo më vë pak më rehat. Tani, ja vlen apo jo, do parë. Pra, Rebeka nuk po kërkon në këtë program të kënaqet. Rebeka do thjesht siguri. Çdo grua do siguri. Po deri tani Rebeka nuk po. Pra ishte në një luftim të brendshëm të vetin që ta pranonte këtë gjë ose jo. Shikë... Por në fund të ditës si do një djalë që t'i jep siguri në këtë rast. Është më i qëndrueshëm, mendoj që është. Nuk t'i jep Andrea siguri. Andren kam vështirësi ta besoj, si po thosh, ana që u hodh shumë në fillim dhe më duk shumë shpejt. Shumë gjëra erdhën shumë shpejt. Dhe kam vështirësi un, pikërisht se mbase Omegi mund të jetë gabim im, nuk arriun do të besoj në dashurinë në shikim të parë, nuk e besoj si gjë, dhe kam vështirësi të besoj një djali që më jepet kaq shumë, kaq shpejt. Kam vështirësi. Te Albi, e thash që takimin e parë, që më duk si kur pëlqim për mua, nuk kishte, Genti më është dukur një takim normal, një takim që është vërtet takim që ke në jetën tënde, që mund të jetë një pëlqim, nuk është dashuri, asana ime, asana e Gentit, është një pëlqim i vogël që mund dhe të rritet. Ajo do parë. Po mund të jetë edhe linear deri në 30 takime të ardhshme. Mund të jetë linear. Pra që mund mos të shojë në asnjë vend. Ajo do parë. Okej. Okay. Zhaku dhe Arion, më ndihmoni pak. Cila është problemi me ç'a? Dua të kuptoj. Dua të kuptoj Rebeka në lidhje me Gentin. Është një vajzë po marr termin dhe po përdor termin cinike, po me kuptimin po tentoj të jap një kuptim pozitiv. Cinike në aspektin që ajo do të bëj gjëra të mirë menduara. Kur thot për Gentin që është një djalë që jep besueshmëri, nuk jep besueshmëri në ndjenja, jep në besueshmëri dhe i peshon fjalët që ai thot, edhe shakat, edhe ngacmimet që ai bën. I shef si gjëra që mund ta çojnë drejt një marrëdhënie që për të ka rëndësinë se është afat gjatë, jo nëse është afat shkurt. Në krahasim me Andrean, i cili siç e tha edhe ajo vet, që në javën e parë po bën ca hapa shumë të shpejt dhe shpresoj mos të lodhet kollaj. Gjë që ai e vërtetoi sot, u lodha unë tha, u vajta 2 muaj që merrem me këtë punë. Ajo ka nevojë dhe ka ardhur në përputhen, mendoj, që të ndërtojë një marrëdhënie të gjatë jashtë i formatit. Nuk do
një njoje 2 mujore, 10 ditore, një marrëdhënie të shkurtër, konsumohet shpejt. Do i marrëdhënia afat gjatë, që për të afat gjatë besoj duhet të jetë vjeçare, jo mujore. Unë ndihem shumë e kompletuar në shumë anë. Dhe vërtet një gjë që më mungon, për shembull, është të kemi njëri që të ndërtojmë diçka bashkë. Para një partneritet. Po, jam për pak jam 25 vjeçe, për disa ditë, dhe është ndije veten në një moshë, e ndije veten gati që të kem diçka pak më konkret. Një marrëdhënie të vërtet. Jo, thjesht, okay, hajde. E mbaron aty. Asnjëri nga këto djem që ke zgjedhur ti ose që të pëlqejnë ty, nuk mendoj që është me marrëdhënie kështu të shpejta, hajde ta konsumojmë. Thjesht janë natyra të ndryshme. Genti është më i kalkuluar, ai është më emocional. Genti edhe për shkak të punës së vet, ambientit ku ka jetuar, eksperiencave që ka pasur në jetë, është më i qëndrueshëm. Ai më pak se është më shumë emocional. Ky ka më shumë inteligjencë emocionale, ai ka më pak inteligjencë emocionale, por të dy si djema janë djema shumë të mirë, pra nuk të vjen rreziku nga këto dy djema. Por patjetër duke qenë më i pjekur Genti ose duke treguar më shumë pjekuri, më shumë qëndrueshmëri, sigurisht që të bën të ndihesh më e sigurt. Po jo, sepse ndjenjat e ti mund të jenë më të forta. Jeni ende në fillime. Të dy djem që ti ke zgjedhur janë të mirë, thjesht janë të ndryshëm. Nuk kisha zgjedhur Andrea, nuk do kisha zgjedhur nëse mendoj që nuk kisha. Mua më duket sikur Andrea di se çfarë do. Nëse ta unë mendoj që Genti do ta kuptosh dot kurse çfarë do. Mendoj që Genti është një nga ata njerëz që mbase pas 20 vitësh martesë do kuptosh që ka një dashur mashkull. Ha? Ka mund jetë, po mund të jetë ose dhe një familje paralele. Do të thënë Genti mua më duket shumë i errët. Kurse Andrea në gjithë është i errët Genti. Naivitetin e tij që presupozon të ketë sepse nuk e ka, më duket si njëri më Genti menaxhon më mirë pasigurinë e vet, se edhe Genti është i pasigurt, ndihet, po e menaxhon më mirë, se është më i rrahur nga jeta. Ai ka më pak eksperiencë, nuk e menaxhon dot. Ai bie te këmbët e veta, mbytet në një gotë ujë, ndërsa ky e shef një gotë në ujë thotë unë nuk do mbytem këtu pak, por e sigurt do flas më pak, do duke folur më pak rrezikoj më pak dhe edhe nëse ka ndonjë pasiguri nuk do dallohet. Ndërsa ai flet unë, edhe ngelta ai pellgu i unë, sa keq më ndodhi, si më ndodhi kjo mua. Kto janë dy diferenca që këta djem kanë. Atëherë, sekreti, kemi dikë në studio që ka qënë deputet, ka kandiduar, s'ka qënë. Ka kandiduar për qënë deputet ose deputete. Rebeka ka hedhur një hipotezë, si pas te ishte Genti, kjo nga qëndrimi, nga mënyra si Genti fletë, dhe qarë tjetër, diçka më konkrete, apo jo? Mund të them? Jo, a duhet a thuash ti? Atëherë, më lërë ta formuloj pyetje ndryshe. Cili në këtë studio e ka gjetur se kush është mbarëci i sekretit dhe nëse ka prova, ti tregoj tani ose të hesht për gjithmonë. Ardi? Unë kam provat. Ti ke provat? Edhe unë kam prova. Do të biç. I kam unë në telefon. Mirë. Ja ku është aty. I kam nisur dhe mua. Është Genti, i kemi në led. Arion? Okay, super. Është Genti, Gentian Ndoj, ka kandiduar për deputet. Në 12 i 10 i qa është? Tetor? Tetor. Në 12 tetor të 2022. Genti u bëre deputet? Moa 3 vota. 3 vota? Një vot më shumë se shpëtim gjuzi. Po më falë, si e... Ajë 2. 3 vota. Si... Pra, nuk ishin shpis, nuk e mora vesh, jo. Familia. Në fakt,